është stresuese apo është stresuese po është e këndshme, është një lloj energjie, një lloj stresi që është i përballueshëm, po që nënën tjetër të mban gjatë gjithë kohës në alert. Po është pak i varur pe këtë emocionit të transmetimit. Na kemi filluar më bot varur, veç jemi bot varur prej Big Brother për to 104 ditë sa jemi tash. Që është transmituar dhe prej që ka filluar, dhe me thonë, jeta jonë sillet gjithçka vetëm rreth Big Brother. Sa shumë njerëz kanë në korridoret e Klan Kosovës, një organizim gjigant është në përgatitje e si për natën finale, çfarë po bëhet? Përgatitet për nesër mbrëmje. Gjithë ditën kam pa kaq shumë njerëz se si kam pa kur, përveç atyre të cilët janë pjesë. Do të thon krejt jemi në të pesën sikurse banorët që kanë qenë për 3 muaj e gjysë, për afërsisht 4 muaj gati në të pesën që kanë qenë me dinamikat e tyre dhe ne tashmë e kemi shtuar dinamikën sepse faktikisht edhe realizimi i dy primave në brenda javës që zgjasin mbi 4 orë është një lloj programi i vitit 3, siç e di, e themi ne në botën e televizionit këto dy herë një, po kjo finali tash është edhe për te asaj se çfarë kemi parë dhe çfarë do të shohim. Nesër do të ketë publik të madh këtu? Ne kemi të limituar numrin e publikut, natyrisht në salën e Big Brother, ku mbahet edhe primi, po jemi përkujdesur që ta kemi edhe një arel tjetër ku do ta shfrytëzojmë dhe do tjetë. Ka shumë njerëz të interesuar, publik të interesuar për të qenë në finale dhe i ftoj që të vinë sepse do të ketë çfarë do të shohin dhe do të ketë shumë gjëra interesante, një spektakël i papar. Mund të vinë pa rezervuar dini apo duhet të rezervojnë? Është po e pak a shumë edhe duhet sepse edhe për jashtë duhet me pas një numër të kufizuar sepse publiku që do të qëndrojë jashtë në fillim, edhe në pjesë në fillim do të futet brenda pastaj për me pa Big Brotherin dhe banorët të cilët janë tashmë 4 finalistët që po dihen, do të shkojnë në ambiente të ndryshme, sepse kemi përgatitur përveç skenës që e kemi pa nga të hënave dhe të prentave, e kemi një skenë tjetër gjigante që është duke u përfunduar në ambientet e jashtme, por edhe brenda Klan Arenës i kemi 4 skenografi për 4 finalistët ku do të bëhen edhe surprizat dhe befasit gjatë mbrëmjes së nesërme. Mirë, të hënën në munguat, ku ke qenë dini? Isha këtu, nuk e kishim stresin dhe atë vrullin e prime.